Sot ne festojmë së bashku çlirimin e Kukësit, një moment historik që shënoi lirinë dhe krenarinë e qytetit tonë. Në këtë muaj ne kujtojmë po ashtu dy datat më të rëndësishme të kombit shqiptar, 28-29 nëntori. Këto festa nuk janë... Përshëndetje gjithëve, të nderuar veteranë, të nderuar pasardhës të dëshmorëve, të nderuar drejtues të Pallatit të Kulturës, gjej rastin të falenderoj së fundi Pallatin e Kulturës, drejtuesit për hurrën e Kukësit dhe prezantimin dinjitos të Pallatit të Kulturës. Sot është një ditë e veçantë, sot është lirimi i Kukësit, sot është një mesazh që kanë përcjellur gjithë të rinj dëshmorët që kanë dhënë jetën për çlimin e Kukësit, që vetëm nëpërmjet sakrificës, nëpërmjet gjestet më të shenjtë që ka pas zona e Lumës, traditën, lirinë, dhe unë jap një mesazh të rinjve të Kukësit, që Kukësi do jetë një qytet shumë i mirë dhe do ja lëm kohës ndryshimet drastike përsimbarë që do bëhen në qytetin e Kukësit. Unë gjej rastin të falenderoj gjithë pjesëmarrësit, kryesisht veteranët dhe pasardhësit e dëshmorëve për t'ju uruar shëndet, mbarësi dhe jetë të gjatë në familje. Të zgjofshëm të sot dhe shumë gjëra të tjera që do jenë në Kukës në vitin 2026. Kjo ka qenë shtëpia ime e dytë. Dhe do të silli dy vargje të poetit tonë të madh, Agim Spahis. Ku thot? Paralisave kam dalë e lis për lis i mora në gryk. Merr gryk njënin e merr gryk tjetrin, shtova mallin dhe boqa derdhin. Pra, unë në këtë skenë që i rikthehen vlerat pas 40 vjetëve, sepse unë jam pjesëmarrës i inaugurimit parë të Pallatit të Kulturës që rrallë qytetën në Shqipëri e kanë. Sot jam pjesëmarrës në inaugurimin e dytë të gjithë investimit të madh që bën bashkia bashkë me shoqatën dhe falenderoj kryetarin e bashkisë sotin, i cili i ka kryer syt nga arti dhe kultura. Ne e pak të ditën, hurrën popullore, iniciativën e kulturë për ne Kuqan, është kënaqësi e madhe. Pra sot jemi për të përkujtuar ditën e shënuar, 81 vjetorin 18 nëntor 1924, Kukësi u çlirua.